Rikthehet në televizionin sot shtat sezoni I dytë I Skuadër e Jashtë Zakonshme, një emision për fëmijë, I cili në formatin e tij këtë herë fton moshat 9 deri 13 vjeç. Ju kujtojmë prindërve të fëmijëve se regjistrimet nisin me datë 29 maj deri me 3 qershor 2023 në ora 12 deri në orën 16 në ambientet e televizionit sot shtat. Pas regjistrimeve, fillojnë audicionet e tyre për të përzgjedhur fëmijët, të cilët do të bëhen pjesë e dy skuadrave të formatit, pasaj të ujit dhe të zjarrit. Prindër, nëse doni që fëmijët tuaj të bëhen të famshëm, ky është rasti. Ju mirëpresim të regjistroni fëmijët tuaj.